Vrasja shqiptares në Itali me thik në banesën e saj dhe 30 vjeçari plagosur tha se ishte vllai i viktimës e timet marrin kthesën e papritur, ja çfarë kanë zbuluar autoritetet. Kthes në hetimin për vrasje në Anila Ruçi, 38 vjeçaria e cila u gjetë e vrarë me thik në oborin e banesës së saj në Itali 2 ditë më parë. Policia ka vënë pranga Osman Bilyhën, 30 vjeç, një shqiptar i cili jetonte me viktimën dhe dyshohet se ka qenë ai që e ka ekzekutuar. Ky fundit ndodhet aktualisht në spital pasi po ashtu ka mbetur i plagosur. Ky është njeriu që u gjeti jashtë privatësisë në Via Piave në të njëjtën ditë të vrasjes. Bilyhu ka deklaruar se është vëllai i viktimës. Ka deklaruar se është vëllai i viktimës, por në fakt mes tyre është zbuluar se nuk ka lidhje familjare.